Situata e pasakon dhe kryuar nga pandemia COVID-19 ka kushtësuar punë në shumë sektor, edhe si pasoj e masave të ndërmare nga qeveria shqiptare. Ndërko, në portin më të madh në vend nuk janë shënuar problematika gjithë kësaj periude. Për Adrianet, kapiteni portit të Durësit të Ulan Talka shprejt se puna ka vijuar normalisht. Ndërkaq, vetëm për muajnë prill, është importuar 8 fish më shumë grur se i njëta periude dhe një viti më parë. Puna ka vijuar normalisht, çdo ditë kemi pasur nga një traget, i cili ka funksionuar në linjën Durrës-Bari, Bari Durrës-Anasjeltas. Pra me rreth mesatarja 70 deri në 80 kamiona me shofer. E vetëm gjë që është që është ndërprerë tek transporti në Bari është vetëm pasagerët, të cilët janë ndërprerë me urdhën e ministrisë, që nuk funksionon transporti pasagerëve. Anijet e ngarkesave të përgjithshme kanë mbritur në portin e Durrësit 12 top me mallra të ndryshme, hekur, çimendo, qymyr, grur. Nga këto dua të përmendim që vetëm anije gruri deri sot në darë që mbrin dhe një anije tjetër me 7700 tonë, shkojnë 25000 tonë vetëm grur. Krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2019, pra për muajin prill, nuk ka marruar akoma prill 2020, presim akoma dhe disa tjera, është 25000 tonë. Pra është gati 8 fish më shumë importi grurit, nga 3000 tonë 2019, 25000 në prill deri sot i po flasim. Edhe importuesit e grurit, duke ndjerë krizën, duke e parë se si ka shku çmimi në treg, transporti, çmimi, domë transporti nga Rusia apo nga portet ndryshme të Mesdheut drejt Shqipërisë ka rënë, sepse çmimi i naftës është ulur, dhe kanë shfrytzuar momentin, kanë menduar që duhet të kemi sasi të mjaftueshme gruri, dhe kjo është në varësi të biznesit të tyre. Kapiteni Allka shprehet se nuk do të ketë mungesë të produkteve, ndaj qytetarët duhet të jenë të qetë dhe të sigurt nga kjo pikpamje. E kemi përsëritur disa herë, jo vetëm unë, dogana, porti, vetë kryeministri ka përsëritur që nuk ka vend për panik, importet vazhdojnë normalisht. Lidhje me zinxhirin ushqimor, të gjitha kanë funksionuar normalisht, jo vetëm gruri, por të gjitha ushqimet edhe nga Italia, nga gjithë vendet, nuk ka më pengesa. Nuk ka vonesa, e vetëmja kufizim është fasha orare, të cilët i detyron njerëzit që të blenë në një orar të caktuar. Punëzimet janë të siguruara. Nga ana tjetër, përsa i përket transportit, paralelisht me sektorin e importit, ka funksionuar edhe ai i eksportit, shpjegon kapiteni i portit të Durrësit. Siç ka funksionuar importi, ka funksionuar edhe eksporti. Ka funksionuar me ritme pak më të ulët, për këtë ju mund të drejtoni vetë atyre, por nga ana e transportit nuk ka pasur pengesa, këtë duhet të theksoj. Nuk ka pasur pengesa në drejtim të Italisë. Traketet ka pasur për ditë me kamiona, shofera dhe agjensitë funerale, të cilës janë ndaluar. Këto të tjera, pastaj pasagerët me mjete personale nuk lejohet që të lëvizin drejtim të Italisë, sepse është bllokuar dhe në Itali, është bllokuar edhe këtu në. Vështirësitë e krijuara nga mungesa e drejtuesve të mjeteve si pasojë e vetë izolimit të tyre 14 ditor pas çdo udhëtimi, kapiteni Allka i cilëson si të zgjidhshme pasi në radhë të parë është shëndeti. Ai sqaron se deri tani asnjë nga shoferët nuk është i infektuar nga koronavirusi. Kjo zgjidhje që është bërë me shoferat është bërë për të ruajtur në fillim jetën e tyre. Pra çdo shofer i cili kthehet sot nga Italia, po flasim me tragedinë që erdhi mëngjes, duhet vetë karantinohet 2 javë. Pra për të ruajtur shëndetin e familjes, shëndetin e vet, shëndetin e të afërmve vet, pra 2 javë vet karantinohet. Deri më sot që flasim nuk kemi asnjë shofer tani. Pra unë dua edhe t'i falenderoj sepse kanë bërë detyrën e tyre, plus që kanë ruajtur veten, kanë ruajtur edhe familjen, kanë ruajtur edhe qytetin, edhe gjithë Shqipërinë. Pra nuk kemi asnjë rast shoferësh. Janë në kushte perfekte. Duhet të rrinë patjetër 2 javë, nuk kemi çfarë bën, kjo është kushti që është vendosur. Është bërë pak e vështirë për firmat e transportit sepse shoferët tashi duhet të qarkullojnë njëri me tjetrin sepse kjo është gjithë problemi. Tragedet kanë funksionuar çdo ditë kemi pas traget. Duke rezervuar një falënderim për punonjësit e autoritetit portual që nuk e kanë ndërprer punën gjatë kësaj periudhe të jashtëzakonshme, kapiteni Ulan Talka apelon për kujdes të shtuar dhe respektim të masave parandaluese. Unë para një kam një falënderim për gjithë punëtorët e punonjësit e portit
Po flas pronësit e autoritetit portuar Durrës, kompanitë e shkarkimit, vingjerët, autoritetet të cilat operojnë në Durrës, policia kufitare, dogana, shërbimi shëndetësor. Gjithashtu kam një falendrim të veçantë për mjetet e peshkimit të cilat avash avash kanë filluar të vijnë në ingrenazh, po të shikosh tregun sot, mund të gjesh edhe peshkun të cili për disa ditë mungoi. Pra kanë edhe ato janë bërë të zgjuar dhe kanë parë në mënyra të ndryshme duke filluar edhe shitjen e peshkut. Një falënderim kam për të gjithë. Padyshim që i porosisë që të ruajnë masat e sigurisë, distancimi social, porosit që ka dhënë Ministria e Shëndetësisë, të kenë kujdes për veten e tyre, për familjet, për më të moshuarit të cilët janë edhe targeti më i rrezikuar